Një aksident ndodhi sot në mesditë në aksin rrugor Librazh Elbasan. Një autobus tip Benz që udhëtonte nga Korça në drejtim të Tiranës humbi kontrollin dhe doli nga rruga në afërsi të urës së Murashit. Fatmirësisht nga aksidenti nuk pati të lënduar, pasi autobusi u përplas me një masiv dheu që nuk lejoi rënien në lumin Shkumbin. Në mjetë mësohet se ishin bi 20 pasajjer. Shkak besohet se u bëllë agështia, por dyshohet gjithashtu se automjeti kishtër probleme me sistemin e frenimit. Pak ditë më parë në të njëjtin vend humbën jetën tre persona dhe u plagosën dy të tjerë pasi makina me të cilën ata po lëviznin përfundoi në lumin Shkumbin.